nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype me zotin Bart Spahia. Mirëmbrëma Spahia, faleminderit që jemi së bashku. Mirëmbrëma, Matilda. Spahia, do doja ta nisnim bisedën pikërisht me këtë material që sapo kemi prezantuar, ku pa diskutim një nga sektorët cilët janë goditur më së shumti nga pandemia COVID-19 është edhe sektori i turizmit. Dhe tashmë jemi në sezonin veror dhe qindra e qytetarë ankohen se bashkitë apo institucionet lokale nuk ndërmarrin punën e tyre për pastrimin e kazanëve të plerave, çka nuk kupton se ka rrezik më të shtuar për pandeminë. Po sigurisht në fakt gjendja aktuale e turizmit, vështirësitë e jashtëzakonshme që po kalon në ky sektor i bashkohen vështirësive të jashtëzakonshme që po kalon në përgjithësi vendi ynë në të gjitha aspektet, kryesisht për sa i përket aspektit të shëndetësisë, por pa dyshim edhe atij aspektit ekonomik me vështirësi të jashtëzakonshme për qytetarët shqiptar dhe pa dyshim edhe vështirësi të jashtëzakonshme me vështirësi të jashtëzakonshme po përballet edhe sektori i turizmit, i cili për hir të së vërtetës është në sektorët më të goditur, më të prekur nga kjo pandemi dhe do të thoja edhe më i abandonuari nga strukturat shtetërore të cilat do të duhej detyrimisht kishin ndërhy me plane konkrete, me strategji konkrete për të minimizuar goditjen e kësaj pandemie ndaj këtij sektori kaq jetik për ekonominë shqiptare. Për fat të keq kemi pasi në të gjitha aspektet e tjera një abandonim të plot nga ana e strukturave të shtetit edhe ndaj këtij sektori, madje shpeshherë kemi pa goditje të pikërisht të sektorit të turizmit në momentet kyçe, pra e kam fjalën këtu në momentet pikërisht të përgatitjes për hapjen dhe fillimin e sezonit turistik, disa goditje të njëpasnjëshme nga ana e strukturave të shtetit, goditje më shumë reprezalje ndaj këtyre bizneseve, ndaj këtij sektorit të cilat padyshim kanë lënë gjurmën e vet edhe tek ekonomia në vetvete e dobët këtë vit të turizmit shqiptar. Po, e qartë, me drejt ju thoni se qeveria e shtetit duhet kishte ndërhyrë me plane konkrete për të asistuar në zhvillimin e turizmit, një nga sektorët pra cilët është prekur më së shumti gjatë kohës së pandemisë. Por nga ana tjetër kemi një tjetër anë të medaljes, ku me drejt ju përmendët se është goditur në mënyrë të vazhdueshme me reprezalje, çka do të thotë një nga masat të ndërmarra është edhe mbyllja e muzikës në subjekte të ndryshme, cilat ndodhen edhe pranë plazheve, pranë vendeve ku të gjithë qytetarët shkojnë dhe të bëjnë pushimet e tyre. Kjo e thellon edhe më shumë krizën? Sigurisht që ka pas krizën në të dy anët, qoftë shëndetësore, pra edhe si mjek, por krizën edhe nga ana financiare. Sigurisht, por ne kemi thënë vazhdimisht që ka pas një mungesë të plot strategjie apo plani masash konkret për të përballuar vështirësitë e shfaqura nga përhapja në mënyrë ekstreme e koronavirusit në popullatën shqiptare dhe padyshim pjesë e këtyre hapave apo ndërmarrjeve krejtësisht pa vizion dhe pa plan ka qenë edhe ato vendimet për të eliminuar muzikën nëpër lokale si një mas krejtësisht represive jo vetëm ndaj qytetarëve, por edhe ndaj biznesit turistik, e cila nuk e shmang absolutisht problematikën që ka lidhje me përhapjen e koronavirusit në Shqipëri. Nuk është muzika ajo që ndikon tek përhapja e koronavirusit, do duhej sigurisht një propagandë dhe një promovim shumë herë më i rëndësishëm, më konsistent i atyre masave apo i sugjerimeve për respektimin e distancimit social, apo atyre masave për sa i përkasin qytetarët, të cilët për hir të vërtetës duhet të them që janë përpjekur të zbatojnë në shumicën absolute të rasteve, ndërkohë që kemi pa një apati të plot nga ana e strukturave shtetërore
pikrisht në gjurmimin, identifikimin dhe izolimin e përhapjes së këtij koronavirusi, i cili, si që kemi thënë vazhdimisht, luftohet në mënyrë krejt tjetër, nuk kërkon reprezalje tek qytetarët, nuk kërkon masa restriktive tani më, mas mujsh të tërë lufte, apo masash ekstreme të cilat për hir të vërtetës ne kemi thënë vazhdimisht kanë prek vetëm lirinë e qytetarëve. Gjithçka është bërë deri tani, është bërë vetëm në kurriz dhe me sakrificën e jashtëzakonshme të qytetarëve shqiptar, sakrificë e cila nuk u shfrytëzua as pak nga strukturat e shtetit, strukturat shtetërore, për të fituar në kohë, për të gjurmuar, për të identifikuar dhe për ta izoluar përhapjen e koronavirusit në popullat, në mënyrë që ta ngadalësoni maksimalisht përhapjen e këtij virusi për t'i dhënë mundësi strukturave spitalore dhe reparteve të specializuar për të përballuar një fluks të jashtëzakonshëm të prekurish, të cilët do të kërkonin, siç po ndodh aktualisht, ndërhyrjen e reparteve të specializuar të terapisë intensive dhe deri tek intubimi. Në këtë aspekt është e qartë që tani më qeveria dhe strukturat e saj kanë dështuar plotësisht përhapja e këtij koronavirusi në popullatën shqiptare është krejtësisht në lëvizje dhe në rënje të lirë, nuk ka absolutisht as rezistencën minimale nga ana e strukturave shtetërore për ta ngadalësuar këtë përhapje, nuk ka që duke filluar tek numri i testimeve, shtimi i tyre, për të pas një panoramë realist. Ju e keni anatemuar në fakt që në nisje të pandemisë në mënyrë të vazhdueshme keni shprehur faktin se qeveria duhet të rrisë numrin e testimeve, duhet të tregojë transparencë për logjistikën e nevojshme, sa aparate apo shtrete respirator ka, sa staf ka në gatishmëri, si janë të pajisur. Ndërsa jemi në kushte që tashmë ka një rritje të bërjes së testimeve. Kjo duhet bërë më herët, Spahia? Jo, absolutisht është një rritje minimale, e cila nuk ndikon pothuaj fare në gjurmimin real dhe në krijimin e një panorame të qartë të situatës së përhapjes së këtij virusi. Nuk mund të flasim këtu për gjurmim apo luftë apo identifikim real në mënyrë profesionale të përhapjes së këtij virusi. Jemi akoma në shifra minimale, gati qesharake, disa 10 herë më pak se vendet e rajonit, dhe kjo padyshim që nuk i jep mundësi në specialistëve tanë të krijojnë një ide të saktë për shkallën e përhapjes së këtij koronavirusi, dhe pastaj sigurisht që krijon edhe premisat për mbytjen në një farë në thojza të strukturave tona spitalore, apo të reparteve të specializuara, si që është reparti COVID-1 infektivit, apo spitali Shefqet Ndroçi, të cilët duhet thënë personelit të cilëve po përballet me një fluks të jashtëzakonshëm as pak normal, në kushte teje të vështira, me vështirësi të jashtëzakonshme si për sa i përket numrit relativisht të ulët të personelit shëndetësor, të cilit i takon të përballet me një numër jashtëzakonisht të shtuar pacientësh, fluks jashtëzakonisht të madh pacientësh të cilët të paraqiten në këto struktura, por edhe me vështirësi dhe mangësi të jashtëzakonshme për sa i përket si logjistikës, ashtu edhe aparaturave dhe preparateve të duhura për të përballur me këtë koronavirus kaq problematik. Ne kemi denoncuar vazhdimisht, do duhej urgjentisht krijimi një strategjie të qartë, do duhej të fillohej pikës pari me rritjen e buxhetit të shëndetësisë për të përballuar me këtë koronavirus. Është e pafalshme që ne të vazhdojmë të jemi vendi me shpenzimet më të ulta për shëndetësinë, siç e tha fundmi raporti i Organizatës Kombeve të Bashkuara, ne vazhdojmë të jemi tek 2.97% e prodhimit brendshëm bruto. Është skandaloze, jemi i vendi me shpenzimet më të ulta praktikisht, me një parashikim për të zbrit akoma në 2.94 në 2 vitet e ardhshme. Pra, në vend që të kishim një rritje
të buxhetit për shëndetësinë në mënyrë që të përballej në mënyrë adekuate me këtë problematikë botërore tashmë, ne jemi në mos vendi vetëm në vendet e rralla në botë, të cilët jo vetëm nuk e shtojnë, por e ulin shpenzimet për shëndetësinë në përballje kaq të vështirë me këtë pandemi. I vazhdojnë të jenë problem i jashtëzakonshëm mungesa e kapaciteteve tona, si përsa i përket personelit shëndetësor tani më të specializuar, dhe ne kemi ngritë vazhdimisht me shumë shqetësim edhe këtë aspekt, do të kishte nevojë për trajnim të vazhdueshëm, u humb një kohë jashtëzakonshme, muaj të tërë që nga fillimi i kësaj pandemie do të duhet të ishin përgatitur dhe të specializohen dhe të trajnohen staf për repartet e terapisë intensive apo të reanimacionit, do duhet të garantohej numri adekuat i mjekëve anestezistë reanimator, por edhe i stafit infermieristik të terapive intensive dhe të reanimacionit. Asgjë nga ato nuk bëhet nga ana e drejtuesve të shëndetësisë shqiptare dhe nga ana e qeverisë shqiptare. Do duhet të gjejnë format e ndryshme, qoftë edhe duke kontraktuar mjek nga vendet e tjera në mënyrë që të garantonim numrin e mjaftueshëm të mjekëve anestezistë reanimator, të cilët janë padyshim ato mjekët më të domosdoshëm për momentin dhe për fat të keq në Shqipëri janë me numra jashtëzakonisht të ulët, po përballen dhe po japin shërbimin e tyre në mënyrë gati heroike, ka muaj të tërë që përballen me situata jashtëzakonisht të vështira, vazhdojnë e japin kontributin dhe shërbimin e tyre përtej kushteve jashtëzakonisht vështira, siç e thash edhe më përpara, i gjithë personeli i dy spitaleve Covid, dhe për këtë janë për të vlerësuar dhe duhet të jemi vazhdimisht mirënjohës. Por nga ana tjetër duhet të rrisim kapacitetet tona, dhe kjo është detyrë e qeveritarëve tanë dhe drejtuesve të Ministrisë së Shëndetësisë, kapacitete si përsa i përket, siç e thash më përpara, personelit, ashtu edhe aftësive trajtuese nëpërmjet modernizimit dhe sigurimit të aparaturave të duhura, të mjaftueshme, por edhe sfundmi edhe të preparateve dhe banave të cilët duhet jenë të garantuar si pjesë e trajtimit, si pjesë e protokollave të trajtimit të miratuara apo të aprovuara tani më nga vendet të cilat janë përballë me sukses në luftën ndaj koronavirusit. Janë një sër masash në fakt që janë ndërmarrë së fundmi nga qeveria dhe do doja të ndaleshin pak edhe aty. Pa diskutim, duke vijuar dhe logjikën tuaj të denoncimit apo të mënyrës se si duhet të menaxhohej më mirë kjo situatë. Qeveria së fundmi ka marrë masën për të lejuar edhe klinikat private apo spitalet private të ushtrojnë të drejtën e bërjes së testit. Kjo ndoshta në shërbime dhe të bluzave të bardha që janë në frontin e parë të luftës ndaj COVID-19. Një tjetër masë e përmendëm është vendosja e maskës e ligjëruar tashmë, por duke trumbetuar për gjatë gjithë kohës në ruajtjen e distancës fizike. Masa tjetër, si kundërmërsi për e keni përmendur edhe për mbylljen e muzikës pas orës 20, e cila ka pikpyetjet e veta edhe kjo, pasi evidente është fakti se ka një lloj selektiviteti në këtë mas, të paktën të mbylljes së muzikës. Si ju konkludon ju nëse keni patur mundësinë të bëni një vëzhgim në terren, të paktën gjatë këtij sezoni veror? Po shiko, tani është absurde që të penalizohen lokale të tëra për mbajtjen e muzikës ose jo, ndërkohë që do duhet të ishte fare thjesht sigurimi, garantimi i ruajtjes së distancës në ambiente, për më tepër në ambiente të hapura, për më tepër në ambiente turistike, pranë detit ose në mal, akoma është absurde të mendohet të penalizohen këto biznese thjesht dhe vetëm pse mbajnë apo jo muzikën. Nuk ka logjik kjo, do të ishte shumë më arsyeshme që qeveria të shmangte ato grumbullimet e njerëzve, grumbullimet politike për qëllime propagandistike, të cilat i shohim vazhdimisht pikërisht nga eksponent të qeverisë, se sa të merrenin me vendime absurde të pengimit të
mbajtjes së muzikës nga ana e lokaleve turistike. Kjo është pjesë e atyre masave pa asnjë logjik, të cilat tani më janë bërë rutinë në vendimet e kësaj qeverie. Unë do të thoja që detyrë primare e strukturave qeveritare duhet ishte urgjentisht rritja e buxhetit për shëndetësinë shqiptare në mënyrë që të garantohej sigurimi atyre aspekteve në përballje me këtë pandemi, dhe kam fjalën këtu për gjitha ato çfarë folëm, garantimi i personelit, po dhe i strukturave dhe i aparaturave deri tek banat e duhura për të përballuar në mënyrë adekuate këtë aspekt. Do duhej të sigurohej urgjentisht pajisja e spitaleve të tjera Covid, atyre premtimeve të famshme që i kemi pa tani më vetëm tek ato videot propagandistike të shpërndara nga RTV-ja, por që nuk shikojmë asnjë gjurmë të tyre në terren, dhe kam fjalën për spitalin Covid-3 të famshëm apo Covid-4, të cilat u propaganduan edhe u premtuan me bujë të madhe që në mars të këtij viti, pastaj u ripremtuan në qershor të këtij viti nga ministrja dhe nga kryeministri, dhe në fakt sot e kësaj dite nuk ka absolutisht as edhe një gjurmë të këtyre spitaleve përveç se atyre videove propagandistike, dhe ka arsye të forta të mendojmë që asnjë nga ato spitale nuk janë të pajisur në mënyrë adekuate për të trajtuar pacient të prekur nga Covid, nuk kanë personelin e duhur për të trajtuar pacientët e prekur nga Covid. Është e kollajt të sajohen ato videot propagandistike sikur gjithçka do jetë gati, sikur çdo gjë është gati, por në fakt realiteti është krejt tjetër. Në fakt realitetin e shohim çdo ditë, ka një mungesë absolute të krevateve apo respiratorëve për trajtim të këtyre pacientëve në rast nevojë, ka mungesa gjithashtu të mëdha edhe në personelin, siç e thash më përpara, dhe për këto do duhej të përgatitej urgjentisht Ministria e Shëndetësisë dhe Qeveria Shqiptare, që në fakt ka zgjedh, për fat të keq, ka zgjedh të pushoj, të bëj turistin në këto ditë jashtëzakonisht të vështira për qytetarët shqiptar. Do duhet ishin të gjithë në fakt në punë dhe me orare të zgjatura, por i shohim plazheve të jugut të Shqipërisë dhe nga ana tjetër qytetarët shqiptar janë të abandonuar në fatin e tyre, denoncimet ne na vinë të përditshme, denoncimeve tona për fat të keq akoma sot e kësaj dite nuk shohim asnjë kundërshtim apo argument konkret, shohim vetëm deklarata politike apo detyrim edhe përdorim të disa pjesë të administratës Ministrisë së Shëndetësisë apo edhe ndonjë drejtues i strukturave shëndetësore, të cilët me detyrim nga ana e ministres së Shëndetësisë detyrohen të dalin dhe të përgënjeshtrojnë politikisht pa sjell asnjë argument fakte që denoncohen, dhe du ta theksoj, jo vetëm nga ne përcjellim denoncimet e kolegëve tanë mjek dhe të qytetarëve shqiptar, të cilët me shqetësim të jashtëzakonshëm na kërkojnë të bëjmë publike situatën reale, gjendjen katastrofale ku ndodhet sistemi ynë shëndetësor aktualisht, me riskun e jashtëzakonshëm të një kolapsi eminent të strukturave shëndetësore shqiptare, gjë e cila do të sillte pasoja katastrofale për qytetarët shqiptar, dhe në këtë aspekt ne ndjejmë një detyrim të jashtëzakonshëm karshi qytetarëve shqiptar, shëndetit të tyre dhe jetës së tyre. Çdo deklarat pastaj, çdo përgjigje politike e orkestruar nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë me porosi të kryeministrit pushues turist në plazhet shqiptare tregon edhe një herë papërgjithshmërinë me të cilën kjo qeveri zgjedh të përballet me një situatë realisht
jashtëzakonisht ekstremisht serioze. Spahia, për ta përmbyllur edhe bisedën së bashku, do doja të ndaleshim në një moment në fakt shumë të rëndësishëm për muaj që do të pasojnë. Tashmë e dim të gjithë së bashku se janë disa vaksina të cilat janë në fazën e 3 të tyre. Madje thuhet se së shpejti edhe Kremlini do të ketë vaksinën e tij, pra Rusia, vaksinën efektive sipas institucioneve dhe autoriteteve atje. Nga ana tjetër, nëse do të shohim në rajon, kemi një Kosovë e cila tashmë ka nisur bisedimet me Organizatën Botërore të Shëndetësisë dhe UNICEF për ta siguruar vaksinën me njëherë, pra njërë nga këto vaksina me njëherë sa po tjetë efektive. A duhet të ndërmarrë kjo iniciativë edhe nga Shqipëria? Pa tjetër, dhe a duhet bëhet transparente? Po pa tjetër do të ketë një transparencë të plot edhe në këtë aspekt. Do duhet një informacion real i ndarë me qytetarët shqiptarë për situatën në cilën ndodhen. Do duhet të koordinohet jashtëzakonisht mirë me Organizatën Botërore të Shëndetësisë, por edhe me partnerët tanë të ndryshëm, kërkesa për sigurimin e vaksinës në kohë sa më të shpejt, në kohë mundësisht reale, që në momentin e daljes së kësaj vaksine, në mënyrë që t'i garantojë qytetarëve shqiptarë numrin mjaftueshëm i kësaj vaksine. Por kjo sigurisht që kërkon një seriozitet nga ana e strukturave shëndetësore shqiptare, do kërkon një kontakt të vazhdueshëm me strukturat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, por edhe me partnerët tanë në mënyrë që të garantohej sasia e mjaftueshme për qytetarët shqiptar të kësaj vaksine, por në radhë parë do të duhej edhe aspekti apo korrigjimi i aspektit ekonomik i cili do të gjithsesi në çdo situatë të mundshme të krijuar do të garantonte mundësinë qoftë edhe të sigurimin nëpërmjet të blerjes së kësaj vaksine. Dhe kam fjalën këtu për domosdoshmërinë e anullimit të koncesioneve të famshme, të PPV-ve të famshme në fushën e shëndetësisë, atyre koncesioneve thellësisht korruptive të cilat vazhdojnë sot e kësaj dite të jenë të paprekshme për qeveritarët tanë, edhe në këto kushte jashtëzakonisht të vështira për sa i përket edhe buxhetit, do duhej urgjentisht të anulloheshin këto koncesione, do duhej urgjentisht të hiqej dorë nga ato tenderat e famshëm sekret që realizon Ministria e Shëndetësisë, e cila për fat të keq të gjithë të situatë gjatë gjithë këtyre muajve tepër vështirë që po kalon Shqipëria dhe qytetarët e saj, nuk humben rastin të ta shfrytëzojnë edhe për aspekte thellësisht korruptive të gjithë situatën e krijuar në kurriz do të thoja të qytetarëve shqiptar, të cilët çdo ditë më shumë po hasin vështirësi reale, po përballen me agresivitetin e jashtëzakonshëm të këtij virusi, me përhapjen masiv të tij, me viktima për fat të keq në rritje, por edhe me shifra tepër alarmante për numrin e personave të prekur dhe shtrirjen e tyre. Zoti Spahia, ju falenderoj shumë për bisedën, kënaqësi. Faleminderit juve, ju përshëndes.